Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, jemi këtu nga mjediset e Teqenë së Papare Rexhepit. Është një moment gëzimi jo vetëm për festën e Sulltan Nevruzit që përkon me ardhjen e pranverës, por natyrisht festohet dhe ditëlindja e Aliut është një nga festat kryesore të besimit bektashi. Sot ishte një gëzim disi më i madh në këto mjedise, të mbushur plota për plot me familjarë të moshave të ndryshme. Deroj në këtë moment dhe një befasi edhe për besimtarët prania e princit të kurorës Leka i dytë në këtë ceremoni të veçantë. Edhe ashtu si ne intervistuam, ftesa ishte bërë princit kurorës Leka dhe për vetë faktin sepse gjatë periudhës mbretërisë mbretit Zog ishte ai që pas si Turqia u vendos në sistem republikan, i largoi besimet e tjera që ishin në Turqi përveç besimit sunit dhe kështu mbreti Zog asokohe i hapi dyert besimtarve bektashin ndaj dhe kryegjykata botërore ndodhet sot në Tiranë. Pra, ka një domethënie prania e Princ Lekës sot në këtë drek gëzimi. Ai ka qenë i pranishëm këtu në Michigan për disa ditë, ka takuar komunitetin. Është e vështirë të marrësh një intervistë drejt për drejt, pasi besimtarët po kërkojnë të bëjnë fotografi me të dhe ai është i hapur me të gjithë për të bërë fotografi. Megjithatë, krahas lutjeve të kësaj feste të bekuar, u kalua dhe në përshëndetje të ndryshme nga kryetarët e besimeve të tjera, si nga Zoti Shuaib Gërguri i besimit sunit, ashtu dhe nga Dom Fred Kalaj nga dy kishat motra këtu në Michigan u përshëndet me këtë rast. Besimtarët ishin të shumt, e mbushur te plota për plot me ushqimet më të mira, siç është karakteristikë e kësaj feste, dhe po ndajemi këtu me urimin e madh ndaj gjithë besimtarëve, gëzuar këtë festë, gëzuar festën e Sulltan Nevruzit, sjell kjo bekim të mira dhe pranverë. Pasi kemi nevojë për pranverë, tani dimri është mjaft i gjatë edhe bora ende po vazhdon për dhe. Good evening all. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Që keni vetë kohë atar të qesë. Kam deri në madh tani to prezentoj His Highness Crown Prince Leka II of Albania. Please join me with a round of applause. Welcome, Prince. Po ja jap fjalën kryetarit Komisionit të Qesë Zotit Menur Nazifi të përshëndetjen e darkës. Hello everybody. Look at these beautiful people on this beautiful day. Welcome. Today it's a very good day. We are privileged to have all of you here. And I want to say to the dear Bektashi brothers and sisters, distinguished guests, we are thankful to be joined by our Prince Leka and his family, Mayor Wali, and Chief Lividini of Taylor. This is our beautiful little city. And of course, we got Baba Eliton, who put all this event together. We have to thank him, and we have got to give him a hand. Today are gathered here to celebrate Sulltan Nevruz, the coming of spring, and more important for our religion, the Imam Ali's birthday. Now I'll say a few words in Albanian. I don't want to take too much time. And mise na ertë motrë e vezër Bektashin. Sulltan Nevruzi është një fest e rëndësishme për të gjithë në botën e mbarë, por veçanërisht për neve Bektashinjt. Neve e festojmë në ditëlindjen e udhëheqësit ton të madh. I madhi Ali ishte ai që punonte për drejtësi, barësi dhe të vërtetën. Prandaj edhe titullin e ka patur që gjithë bota i thoshte është luani i Zotit. Si Bektashinj, ne nuk duhet ta kujtojmë Imam Alin vetëm në ditëlindjen e tij,
por duhet ta mbajmë mësimin e tij neve për gjithmonë. Vëllezër dhe motra, duhet të punojmë për nder, mirësi edhe drejtësi. Si komunitet bektishan këtu në Amerikë, duhet të bashkohemi me ndihmën e Baba Rexhepit. Ne të gjithë mund të bëjmë një ashmëni shumë të mirë për fëmijën, për niprit, për mbesat tona në gjenerata me të ardhur. Atenjen do ta kishim dashur këtë. Imam Aliu do të ishte shumë i kënaqur nga neve të gjithë, po të shkonim në rrugën e tij e të bënim siç na ka thënë ai, sa ai ka dhënë jetën për atë gjë. Faleminderit edhe mirë se na erdhët. Lejoni tani që të këndohen të dy hymnet, ai amerikan në fillim, the American Anthem, and followed by the Albanian. Stripes and bright stars through the parallel fight, o'er the river to rush, where so gallantly streaming in the rocket's runway, the bombs bursting in, give birth to the night that our flag was still there. Oh, soon as the star-spangled banner Dhe tani do bëjmë një demonstrim të asamblit folklorik Gjeq Kastrioti të rinjve të Shqipërisë. We'll do a demonstration of a traditional Albanian dance. Thank you.
Thank you very much. Reverend Baba Eliton Pashai, Your Highness Crown Prince Leka II, dear Mr. Mayor, honorary guests, welcome to this special evening and happy Sulltan Nevruzit. Before we begin, I would like to thank our sponsors for this dinner, which are the newly elected Board of Directors. Thank you for your contribution and voluntary work you dedicate to our community and Baba Rexhepit Teqenë. Special thanks go also to all of you and all of your families that continue to support and love our Teqenë. God bless you all. For the media, because their time is a bit limited, we'll go straight. I will have a little change on the agenda. Së pari dëshiroj të falenderoj nga zemra sponsorët e kësaj darke speciale, të cilët janë Bordi i Teqenë, dhe përfitoj nga rasti të uroj suksese në punën e tyre dhe të falenderoj për kontributin e tyre vullnetar. Gjithashtu një falenderim i veçantë shkon për të gjithë ju që vazhdoni suportoni Teqenë financiarisht dhe fizikisht. Zoti Kabul. Dhe tani, ladies and gentlemen, please allow me to invite our guest of honor, His Royal Highness Crown Prince Leka II. Tani kam derin e kënaqësinë të ktoj në podium dhe përshëndetem të ratë të tonë special në anënin e tij, Princin e Kurorës Leka Zogu i dytë. Mirëmbrëma, zonjë dhe zotëri, bashkëdhëtar të pranishëm. Me lejonin që në radhë të parë të uroj këtë mbrëmje festive, por edhe të falenderoj babain e Teqes, Eliton Pashaj dhe bordin drejtues, kryetar Munir Nazifi. Ju falenderoj për ftesën, duke më bë pjesë të këtij celebrimi madhështor me bashkëdhëtarët e mi. Është nder dhe kënaqësi të jem mes jush, sikur babai im vizitoj Baba Rexhepit 47 vjet më përpara. Tani do filloj pak në anglisht edhe do kërkoj pak ndjes për ato që flasin vere shqipe, po kemi edhe të rrimë për miqtë edhe dashurisë tonë. Dear Baba Eliton, respected directors, Honorable Mayor Woolley, clerics and dear guests, I am honored to address this auspicious occasion of the Sulltan Nevruzit celebration, which coincides with the sun's equinox and the advent of spring, while celebrating the birth of Imam Ali. I renew our spiritual selves. As we gather to celebrate Sulltan Nevruzit, let's not forget the historical context of Albania's existence, which was forged between empires, the Illyrians, the Macedonians, the Romans, the Byzantines, and lastly, the Ottomans. This tenuous history has shaped our nation and created the basis of our national identity. Whilst bridging the borders of East and West, it has forged our unique religious harmony. The Bektashi community's devotion to religious tolerance and harmony is an inspiration to all, particularly as we face significant challenges in our world today. At one time, the Bektashi were the janissaries of the Ottoman Empire. Now you have become the guardians of Albania's spiritual guidance and our heritage and culture. In this regard, I would like to acknowledge my grandfather, King Zog, who invited the Bektashi community to Albania in 1925. In doing so, he recognized their peaceful and inclusive teachings, cementing their place in our society today. The Albanian community in the United States, and in particular Detroit, is tributed by your unwavering efforts to uphold our traditions and values, whilst embracing the American way of life, which is tremendously remarkable. Furthermore, the bond between the United States and Albania continues to strengthen and get stronger with each passing day. My great-grandfather, John Henry Stewart, from my grandmother's side, was an American diplomat. I myself am 1/8 American. And as I visit this great nation, I recall that we Albanians
are deeply indebted to the United States for our independence, which was defended by Woodrow Wilson in 1913, and that of Kosovo in later years, where the United States, with our European allies, defended Kosovo from the genocide of the Milosevic regime. This visit also commemorates the visit of my father's, which was 47 years ago, almost 5 decades ago. So it's been quite a while since we've last been here. I hope that I have your understanding and forgiveness. As we celebrate Sultan Nevruz, let us renew our commitment to a new beginning, whilst drawing inspiration from our unique history, culture, and diversity as a nation. In conclusion, me lejoni t'ju uroj gëzuar festën Sultan Nevruzit, me that mbasi për ju dhe familjet tuaja, me gjithë zemrën. Faleminderit shumë, edhe gëzuar. Now, please, allow me, I'd like to invite another special guest, the mayor of our city of Taylor, Mr. Tim Wally, to say a few words. Sot këtë darkë kemi të pranishëm dhe kryetarin e bashkisë së qytetit Taylor, zotin Tim Wally. Please. First, I want to thank all of you for inviting me to this special event. Again, I just want to tell everyone I appreciate you. Thank you so much for inviting me to this great event. Alina, thank you so much for inviting me here. It's an absolute pleasure to sit here and break bread. Prince, thank you so much for coming to the city of Taylor. You are welcome here anytime, no matter how long you've been here. Please come and visit us more often. Appreciate Baba and everyone inviting me here to this event. I can't agree with you more. I totally agree with you. There's strength in unity. And it doesn't matter what race you are, what religion you are, what gender you are. There's strength in unity. And I agree with you 100%. We're all together in this. We're all human beings. And I thank you so much for being here today, inviting me, and Prince, thank you so much for coming to the city of Taylor. This is a beautiful event and a beautiful facility, and I'm honored to be a part of this. So thank you so much for having me here. Thank you, Mr. Mayor, so much, and congratulations on your victory and wish you success on your job. You'll do fantastic. Great. Thank you so much. For the media, before we start the prayers, I know your time is limited, and during the prayers, no interviews are allowed. So now I have the honor to invite our Reverend Baba Liton Pashai, who will bless this special dinner, perform the associated prayer for this holiday. In the roar, Baba Liton Pashai. Në emër të Zotit, të gjithëmëshirshmit, mëshirëplotit. Mirëmbrëma, nderuar vëllezër dhe motra besimtar, pranishëm, zonja dhe zonja bashkëkreditar, nderuar kryetari i komisionit, bordit e qes, me hypan, dashamirës, dhe gjithë juve që na ndikni nëpërmjet mjetave, nderuar latnia juaj, Princ Leka i dytë, mirëseardhën Teqenë e Rexhepit, nderë dhe kënaqësi të kemi këtu. Dear Mayor, other guests, welcome. Duke patur shumë të pranishëm vëllezër dhe motra, do të kisha dëshirë të lexoja një pjesë nga lutja që është bërë në Teqenë e Koshtanit nga një libër i gjetur rastësisht, dhe këtë kisha dëshirë që ta ndaj me juve, me cilin e kam ndarë dhe me natnin e tia për ca ditësh. Bismillahirrahmanirrahim. Të lutem ty o Zot, që krijove gjithësinë, sa shohim dhe nuk shohim në tokë dhe në qiell dhe në det. Për hir të Hazretit Muhammed dhe të Elibetit, për hir të Shah Hysenit të Kerbelas dhe të gjithë dëshmorëve të ditës së sotme. Fali mbretit ton, mbretit të shqiptarëve, jetë gjatë, shëndet të plot. Që me fuqinë tënde o Zot, të realizoj idealet e kombit shqiptar. Fali gjithë kombit ton, fatbarësi dhe lumturi, ashtu siç u du falur atyre kombeve që i ke lumturuar. Udhëhiqe ti o Zot i madh qeverinë tonë, që për të mbushjen e detyrave të nalta, me lehtësi dhe drejtësi, fali ushtrisë tonë, shëndet dhe trimëri, që të mbrojë nderin e fronit të dheut dhe të flamurit kombëtar. Fali o Zot
bektashinjt, ndjenja të mbarë dhe të larta që të mbushin detyrën për mbretin dhe për adem. Ndjenja o Zot mëkatet dhe tregon udhën e mbarë, beko dhe uro gjithë dashamirësit që marrën pjesë në këtë ceremoni të lartë. Siç mund ta shihni, një lutje e cila është bërë për Nant Madhin e Tia, mbretin Zog, mbretin e shqiptarëve. Kjo është bërë në ditën e Ashurës. Dhe kjo lutje është përmendur në çdo lutje që është bërë në Teqenë e Postën. Ne bektashinjt, familja mbretërore, e kemi patur si një bekim, sepse falë mbretit Zog, neve kemi dhe na dha mundësia që të kemi stelin e shenjtë në Tiranë. Kur Mustafa Kemal Atatürku la qindra e mira baballar dhe dervish, pastre duke i nxjerrë dhe duke i dëbuar nga Teqet, ku një pjesë e tyre ka vdekur nga ftohti dhe nga uria. Vetë qeveria asaj kohe, e udhëhequr nga mbreti Zog, i hapi dyert të gjithë atyre që u dëbuan nga faltorët e tyre. Faleminderit Princ që ndodheni sot këtu. U jemi dhe do jemi mirënjohës gjithë jetën. Sot ju uroj juve familjen tuaj. Faleminderit. Vëllezër dhe motra, Dervish Huseni do të vazhdoj me pak fjalë ato çfarë përmendëm për të kuptuar dhe mysafirët që kemi të pranishëm në gjuhën anglisht. Zoti ju ruaj të gjithëve, gëzuar për shumë vjet. Zoti bekoftë adeun ton, shqiptarët kudo që janë. Zoti bekoftë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ky vend që neve me kaq bujari na ka hapur dyert. Prandaj i respektojmë mysafirët që kanë ardhur, duke treguar qytetari respekt për ata çfarë neve na mundsojnë që të jemi këtu në gjuhën tonë, me median e tyre, për të demonstruar kulturën tonë. Neve na dëbuan nga dheu jonë, duke mos na lënë që neve demonstrojmë to. Prandaj le të shprehim tyre pak dhe qytetarinë tonë shqiptare. Faleminderit. Bismillahirrahmanirrahim. Just one very short, a few words I'd like to say in English for our respected non-Albanian speakers and our younger generation who may not be so fluent with the language. As Baba Eliton had expressed, by reciting the poem that was written by our beloved Baba Rexhep, this poem was explicitly written for the celebration of Nevruz. These are called Nevruziyah. So for you, I would like to recite one that this fakir has translated into English by one of the 20th century's great Turkish Babas, a man by the name of Turgut Koca Baba, just so you can have a taste of what these poems are saying. Hudost. Again from the house of the ram, he's given a sign. The King of Hearts, Sultan Nevruz. He's shown his face, the Shah of sainthood, the King of Hearts, Sultan Nevruz. Within the house of God he appeared. With him the Kaaba gained renown. What's offered to lovers is pure wine, the King of Hearts, Sultan Nevruz. The scene has been set, the Maidan opened, lamps have awakened, the rite established. The world immersed in the beauty of his light, the King of Hearts, Sultan Nevruz. Gardens have become green, hyacinth blossomed, nightingales have sung, roses become joyous, music overflowed, tongues become untied. The King of Hearts, Sultan Nevruz. May our Nevruz, Turgut Baba, be love. May our heart be filled with light and faith. May friends take a cupful from that which they love. The King of Hearts, Sultan Nevruz. Eyvallah, Gezur Sultan Nevruz'un. Një tani këftoj imamin e xhamis. Përse Shumë i nderuar Princ Leka,
I nderuar baba Eliton Pashaj, baba i Teqes, të nderuar klerik të pranishëm, vëllezër dhe motra, lejeni që në emrin tim personal dhe në emër të Qendrës Islame Shqiptare të Detroitit, t'ju uroj këtë fest në këtë tubim aq madhështor, të cilin e bën shumë me vlerë prezenca e princit ton të dashur Leka 2. E lusin të madhin Zot që gjithmonë të mlidhemi, festojmë me gëzime, me të mira, e në mesin ton të kemi gjithmonë njerëz shumë të respektuar sikur sot. Urime. Now please, allow me to welcome our next honorary speaker, Professor Francis Trix. Nderuar zonja Francis Trix. Mirdita, hoş geldiniz. Welcome. Honored guests, clerics, newcomers, and international guests as well. It is good to see you again. Today we celebrate the holiday of Sulltan Nevruz. Nevruz is an ancient holiday, older than religions, than Islam or Christianity or Judaism. Nevruz is a Persian word meaning new day, referring to the first day of spring as a new day. But for Muslims and Bektashis in particular, it is more than recognition of renewal in nature. Today I will explain why Nevruz is important to Bektashis, for renewal in nature, for the importance of family and the Holy Family, and for the first time with our Baba Eliton Pashaj as Baba. First, we are ready for renewal after another COVID winter. Our Creator brings us renewal in nature each spring. We need to open ourselves to new life. We need to open our Teqenë and community too, and see how Baba has worked to make it beautiful. We need to work with him and come and visit as often as possible to make it even more welcoming. Secondly, Nevruz is not just the beginning of spring. It is also the birthday of Imam Ali, of the family of the Prophet, of Ahl Bayt, the Holy Family. Imam Ali was a cousin of the Prophet Muhammad and his son-in-law. He married Fatimeh, and he was the father of Hassan and Hussein. But not just family relations. There was much trust between Imam Ali and the Prophet, in battle and before and after. When Imam Ali was born, it was the Prophet who first washed him. And when the Prophet died, it was Imam Ali who washed him for burial. Finally, Imam Ali has an even more special role for Bektashis. Imam Ali brought spiritual understanding of the Quran, and this is clearer with our dervish now as a Baba. There is the tree of faith, with its trunk, the law of Islam, the Sharia, and its branches, the Sufi brotherhoods, the Tariqat, and its leaves, the knowledge of the orders, the Marifet, and the fruit coming close to God in the Hakikat. The Prophet said, I am the city of knowledge, and Ali is its gateway. The spiritual understanding is the true new life that God gives us. In conclusion, so on this day of new beginnings, we thank God for spring and renewal in nature. We thank God for the family of the Prophet and our families. And we thank God for Imam Ali, who brought us, and Baba Eliton, the understanding, so we can come closer to God. Eyvallah. We have presentation from the Vatra. Lutem Sokol Paja, bëj përshëndetjen e radhës. Ndihem shumë i gëzuar që jam sot këtu mes jush për të festuar festën më të rëndësishme të besimit Bektashi, që është ditëlindja e Imam Aliut, festa Sulltan Nevruzit. I nderuar Baba Eliton Pashaj, i nderuar kryetari i Teqenë Zoti Nazifi, Naltmallnia juaj Princ Leka, të nderuar autoritete, media të pranishëm, të dashur bashkëdhetar, motra dhe vëllezër. Në cilësinë e ditorit të diellit,
Paraqes para jush mesazhin e kryetarit të Vatrës me rastin e festës së Sulltan Nevruzit. Në emër të Federatës Panshqiptare të Amerikës Vatra, të Gazetës Dielli, të Kryesisë së Vatrës, të Këshillit të Vatrës dhe të gjithë vatranëve ju uroj gëzuar nga zemra festën e begatë të bekuar të Sulltan Nevruzit. Dashuri, paqe, fest, gëzim dhe lumturi e bekimi paçi kudoherë në zemër, në shpirt dhe në familjet tuaja të bekuara dhe të nderuara. Perëndia i Tejet Lart, bekoft, shentroft dhe shpërbleft çdo përpjekje tuaja për të mirën e atë dheut dhe të bashkëdhëtarëve tanë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo festë e shenjtë uroj që të sjellë për të gjithë ju një lindje të re të fuqishme shpirtërore, fat, sukses dhe begati familjare. Roli i komunitetit dhe drejtuesve shqiptar bektasjan përbën një vlerë dhe kontribut jashtëzakonshëm në historinë e kombit tonë. Shqipëria krenohet me trashëgiminë e shkëlqyer fetare, patriotike, letrare, krijuesve dhe klerikëve bektashi. Teqeja bektasjane shqiptare e Michigan gëzon respekt dhe vlerësim maksimal të autoritetet më të lartë të Shtetit Amerikan dhe mbar mërgatës shqiptare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mirënjohje për punën, për kushtimin, dedikimin, angazhimin fetar, patriotik e kombëtar. Gëzuar Sulltan Nevruzin, Zoti ju bekoft të gjithëve. Faleminderit për babain e Teqes, kam një dhuratë speciale nga Federata Vatra, duke qenë se kemi dhe nacionalin Princ Lekën pranishëm. Libri titullohet 10 vite mbretëri shqiptare. Është koleksion personal i në kryetarit Vatrës, Alfons Grisha, i cili është dhuratë për ju. Pra është 10 vjetori mbretërisë shqiptare, ku përfshihet periudha e jashtëzakonshme dhe shumë dritur e reformave që bëri për shtetin shqiptar mbretërisor, një ndër to ka qenë edhe në aspektin fetar, në aspektin kulturor, në aspektin shoqëror. Mirënjohje dhe u kujtoft për gjithmonë e jetës me nderim dhe respekt mbretëria shqiptare, për mbi gjitha toleranca, harmonia dhe vëllëzia fetare që kemi si shqiptar. Gëzuar. We have presentations from the Albanian Catholic churches. Pass along the microphone to them to say a few words. Dashur vllazën e motra, senator vllazën e motra jena. Ju uroj me gjithë zemër festën e Sulltan Nevruzit. Jam shumë i gëzuar që jam në prezencën tuaj. Kena natë malmin në rumin Princ Lekën e dytë, që me të vërtet na ka fresku me prezencën e tij, me vizitën e tij të mrekullueshme, që ka ba me një Zotit të tërherë ka me nejtë ma gjatë me ne, kërë pas ma shumë mundësi për me pa vizionin e tij që është me plot kuptimin e fjalës demokratik e mush me dashni për popullin shqiptar, për bashkimin edhe tolerancën që kena me njërin tjetrin. Tani jam i gëzuar që falenderoj edhe domnun që ma dha ndën për mi thanë dy fjalë që sa kam e thënë këtu, me atë eksperiencën time edhe si mështar edhe shqiptar. Çfarë dësoj pozicioni që kena në jetën tonë. Kjo se kena me pas menën e synin, te Zoti na kena me nejtë për çdo herë t'ju bashku. Kur dhe që t'jena, çfarë dësoj drejtimesh, kur e kena te Zoti. Faleminderit Zotit, na shqiptar kena një llorat, atje thell jena mistik. Thell jena mistik, dhe me thani dona Zotit. Nën Tereza nuk ka kënë një aksident për popullin shqiptar. Nën Tereza ke sa dësh në Shqipni, në Malësi, në Kosovë, e në qamëri e gjithmonë. Nën Tereza, pra ne një sojtejet të mrekullueshme, dashni për Zotin për një tjetër, të napim gjeneratave që vinë. Pra ne shqipa dhe kja fest, nuk ka gjatë tjetër. Zotin na thret, po festa e Sulltan Nevruzit na bashkon tanë dhe bashkë. E jam me vërtet i gëzuar që jam mesin tuaj. Ju rujtë Zoti ju bekoft, përparoshme Zot gjithmonë. Vëllezër dhe motra, faleminderit që jeni të pranishëm, faleminderit për respektin, për festën që keni ardhur. Në atë tia, Princ Leka i dytë, do të jap gjithë mundësinë që të bëjmë foto përpara se të shkoni. Ke kryet e kjesë është vendosur dhe background i përshtatshëm. Do të kemi
personat që bëjnë fotografi, kështu që do të mundoheni për arsye sigurie, do të mundoheni që të kaloni të gjithë mund të bëni foto dhe vetëm duhet kushtuar shumë pak kohë. Dhe të gjitha që do të duan fotot, mund të dërgojnë email dhe ne do të përsërisim nga një herë. Faleminderit. Festa të gjithë gëzuarë, Zoti shëndet, shqiptarët e bashkuar kudo që qofshin, edhe të mira në të ardhmen. Gjithashtu, kalofshi mirë. Faleminderit. Gëzuar, faleminderit. Gëzuar. Faleminderit shumë. Gëzuar Sulltan Nevruzit. Edhe ati uroj gjithë të mirat, si familje, gëzuar dhe Sulltan Nevruzin, edhe kudo që të veje, pas të vetëm fat të bardhë e të mira. I wish to greet everyone with Gëzuar Sulltan Nevruzin and to wish all of you a very happy and prosperous year coming, and thank God winter we hope is done and spring For us in Chicago and spring has arrived and everyone have a blessed summer. Të dashur teleshikues, jemi këtu me kryetarin e përfaqësisë së degëve të Federatës Panshqiptare Vata, zotin Mondi Rakaj. Zoti Mondi, jeni këtu në Teqenë Baba Rexhepit. Ishte një ceremoni mjaft interesante. Ju Federata Panshqiptare Vatra gjithnjë e ka mbështetur çdo aktivitet dhe këto qendrat e ndryshme fetare. Cilët janë fjalët që do të drejtonit me këtë rast? Herë ju përshëndes, deshta t'ju uroj komunitetit bektashian gëzuar festën e Sulltan Nevruzit, një festë e mrekullueshme, siç ju kam thënë më përpara, kemi bashkëpunim shumë të afërt me Teqenë bektashiane, kia ka kënë tradicion. Kryetarit e Vatrës, i atëhershëm Fanoli kanë pas një bashkëpunim shumë të afërt me Baba Rexhepin. Sot Baba Elidoni e ka bashkëpunim shumë mirë me ne. Vina të ftuar në çdo eveniment. Mram kemi pas një darkë Federata Vatra së bashku me Princ Leken, shtruar me një darkë për nerin e tij. Kalum jashtëzakonisht mirë, na nderoi edhe kryetari i Federatës Vatra, Zoti Elmi Berisha, e aktivitetet një masnjshme. Okej, ju urojmë gjithë mirat edhe suksese. Faleminderit. Ej, si e di? Ka Xhaxhixhan. Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, jemi këtu me drejtuesin e komisionit të Teqenë, zoti Mynir Nazifi. Është një gëzim i madh, jo vetëm për festën sot, festën e Sulltan Nevruzit, por dhe për praninë e mikut tonë, Princit Leka i dytë në këtë ceremoni. Pse e thirrët Princin Leka? Po neve me familjen mbretërore kemi qenë të lidhur, si që kemi thënë edhe më parë, që kur Ataturku u tha një feve juve do të mbylleni, çdo kini këtu, bile unë di fort mirë se e kam lexuar pak më gjatë një nga baballari që tha, po ti më njoh se jam unë edhe mua, tha unë të njoh ty, tha, edhe ti e ke të vërtet, po të lejoj ty, tha, duhet të lejoj të gjithë. So prandaj tha fejnë këtu në Turqi, tha, po ta presim. Edhe atë në feja bektashiane kishte Pjushata në Haxhi Bektash, kishte dilemë të madhe, duke menduar se do vënë në Egjipt apo në Shqipëri. Ato ishin dy votat, edhe për në Egjipt asnjë nuk deshte, po të gjithë thanë neve të vëmë në Shqipëri, se në atë kohë kishim shumë bektashin. Thonë se din sa është e vërtet, po në një libër që kam lexuar, unë thoshim përmi 60-70% të popullatës në Shqipëri, në atë kohë ishin bektashin. Edhe unë jam habitur bile kur e kam lexuar, po ata, kur i thanë mbretit, mbreti Zogu, familja mbretërore, i japën dyert me gjithë qef që të vinë këtu në Shqipëri, edhe prandaj jemi krenarë me familjen mbretërore, që nga ka dhe në vendin tonë që e kemi gjushatën sot në Tiranë. Edhe për neve është një gjë shumë e madhe, edhe një. E dyta është kur e feston Sulltan Nevruzin, Sulltan Nevruzi është ringjallja e jetës. Çdo gjë kur vjen Sulltan Nevruzi, baret e shulojnë pemët, çdo gjë nisin të një jetë të re. Po për neve në bektashin është më madhe se në
Në këtë ditë ka lindur Imam Ali. Imam Aliu ishte një njeri që unë ta përshkruaj në një moment të vogël, s'mund se bota, shkrimtarët edhe dietarët kanë shkruar libra dhe volume për jetën e tij, për zotësinë e tij, për porositë që na ka dhënë ai. Bile janë të shkruar në gjuhën persishte, arabishte, turqishte. Po tani me teknologjinë jemi të kënaqur se I kemi në gjuhën anglisht edhe në gjuhën shqipe. So sa më shumë lexojmë, aq më shumë mësojmë. Edhe njerë, kjo është një ditë për mua shumë e dashur, se si që patë vetë, salla ishte mbushur, kishim njerëz të tërë që erdhën na nderojnë jo vetëm për Sultan Nevruz, por na nderojnë edhe princin. Edhe njerë, faleminderit në bisedën, edhe I falenderoj televizorit edhe familjes së Villa që na ka dhënë zë çdo herë në televizionin shqiptar në Amerikë. Të dashur teleshikues, kemi këtu atë që është dalluar në çdo aktivitet komunitetit tonë, zotin Veselulaj, domethënë flamurtarin, I cili edhe sot ka ardhur këtu në Teqenë e baba Rexhepit. Keni ardhur dhe herë të tjera në Teqenë, ju kemi parë. Patjetër. Ka edhe 40 vjet ndoshta që kemë këtu, vim, jo çdo herë, por kuna në për rasti patjetër. Është gjë e bukur kjo mes shqiptarëve, pavarësisht se kanë besime të ndryshme, gjakun e kanë kujgjezi apo jo? Po, tashti çdo shqiptar nuk duhet më shkua, o jo unë jam katolik, apo musliman, apo ortodoks. Mas paret jem shqiptar. E dyta, njerëzit janë të lirë me përqafua atë fe që duen. Por me dasht pak tryshet ata të cilit ne kishin edhe prindat tonë. Jo vazhdje, po edhe para 1000 vjeç. Ashtu që po t'jetë njeri, unë I kam gjithë soj. Kjo është katolik, kjo është musliman, ortodoks, vetëm t'jetë njeri. T'jetë shqiptar. Shqiptari herë për parën, atër edhe t'jetë njeri se... Po, pa tjetër. Ka që janë edhe shqiptar... Po, si janë njeri. Janë ata po janë me disa fitla. Të dashur teleshikues, është ky çast të mjaft domethënës, kemi këtu babain e Teqes Elidon Pashajn, I cili në këtë festë të bekuar do t'i thot 2 fjalë të gjithë teleshikuesve. Përshëndetje, Televizioni Shqiptar të Amerikës, në radhë parë më lejoni t'ju falenderoj dhe juve që jeni të pranishëm me stafin tuaj dhe që keni qenë gjithmonë prezent këtu. Faleminderit shumë dhe për atë që prezantoni për ata të gjithë vëllezër dhe motra që nuk janë të pranishëm. Sot në këtë festë unë do të uroja të gjithë teleshikuesve tuaj, gëzuar Sulltan Nevruzin, sjell faqe, marrësi dhe lumturi dhe një behar I mbar mbas Covidit, mbas një shkëputje të gjatë që neve po rikthehemi përsëri. Si gjithmonë, Sulltan Nevruzi vjen me gjëra të reja, vjen me gëzim dhe neve patëm mysafir shumë të mirë, surprizë për të gjithë besimtarët. Kemi natnin e tia, Princ Lekan e dytë, të cilët shpresoj që të gjithë bashkëdhetarët kanë patur momente gëzimi në Teqe dhe kanë kaluar këndshëm. Në përmjet kanalin tuaj, unë do t'uroj të gjithëve dhe njerë gëzuar festën për shumë vit. Ju uroj festën gëzuar. Dhe juve gjithë komuniteti gëzuar Sultan Nevruzi, edhe jemi shumë emocione të mira që jemi këtu edhe që jemi bashkë me baba Elitonin edhe me princin e Shqipërisë. Okej, gjithë të mirat edhe suksese dhe gëzuar dhe gjuar. E u vajza, happy Sultan Nevruz. Gëzuar ditën në Sultan Nevruz. Edhe do t'i dami të tërbe, edhe të shikojmë çdo natë, gëzuar të gjithë, të gjithë familjes.
E çdo shqiptar në Teqenë tënde e ku në var nga dalë të ullër Ah, moj bash do mbash të gjiri A I vënd kur kokën ure E baba Rexhep more nurë